Shkëmbimi të tokave mes Serbisë dhe Kosovës sot ka një emër të ri, Asociacioni Serb. Më thatë para 2 ditësh se Blair erdhi u takua me ju. Apo po punonte ai për Vučić apo për Ramën, sepse paguhej si këshilltari i Ramës. Mendoj se atko statusi i tij ishte ai i fondacionit të tij. Ajo që unë mendova të rëndësishme ishte se qasja e Serbisë dhe e Kosovës mund të ishte e drejtë që të binin diçka që ishte kontroversale, por që mund sillte një zgjidhje përfundimtare që do të njihte pavarësinë e Kosovës. Mundësisht me të sa shkëmbim tokash, por që mund të eliminonte për Serbinë dhe Kosovën pengesat për të hyrë në BE dhe NATO. Shkëmbimi i tokave mund të kishte pasoja për diskutime të tjera në Ballkan. Por nëse të dy palët binin dakord, nuk kishte ndërhyrje ushtarake apo kërcënime, ishte okay. Vendimet për pretendimet gjata janë të vështira për të përtypur nga të dyja palët, por të dyja palët pranuan realisht, shikuan edhe korektimin e kushtetutave tyre. Kjo ishte mjaftueshme shumë mirë për mua. Unë thash, ato që ish-bosi im James Baker thoshte rreth arabëve dhe izraelitëve. Ne nuk mund ta duam paqen më shumë se sa palët vetë. Nëse palët e zgjidhin, ne nuk duhet të rrimë dhe të hyjmë në mes rrugës tyre. Doli se mbase ne të gjithë ishim më shumë optimist se ç'ishte e mundur. Asgjë nuk ndodhi. Fatkeqësisht për njerëzit në Serbi dhe Kosovë, sepse ai la ata në pozita të vështira. E ekspozon rajonin në tërësi ndaj spekulimeve, veçanërisht nga Moska. Unë e kuptoj ndërlikimin historik. Nuk them se është gjë e thjeshtë, por për njerëzit në rajon dhe ne në Amerikë duhet të shikojmë për gjëra që të pranohen nga njerëzit. Ne zgjidhëm emrin e Maqedonisë. Për shumë amerikan është e vështirë ta kuptojnë pse ishte ky problem. Por ishte problem dhe ata e gjetën një zgjidhje. Ka zgjidhje atje. Ndaj nuk i takon Amerikës apo europianëve të thonë njerëzve atje se cila është zgjidhja. Nëse mund të jemi ndihmues, duhet ta provojmë. Kur thatë që ishin të lirë të shkëmbenin toka, pse të mos jemi të lirë të bashkojmë tokat mes Kosovës dhe Shqipërisë? Tani je në territor kontroversal. Nëse doni stabilitet në Europë, konsideroni shtriqen historike ku kanë ekzistuar këto pretendime. Njerëzit duhet të jenë krijues. Do të jap një fjali tjetër të Bakerit. Ai do të thoshte, as nuk e pranoj këtë, por as nuk e kundërshtoj. Nëse njerëzit kanë zgjidhje dypalëshe, outsidersit të huajt nuk duhet të thonë jo. But where in Europe are you? Where exactly? Albania, Tirana. Okay, you're in Tirana. Okay. Very good. So I got 15 minutes. Fire away whenever you're ready. Yeah, I'm ready. Të nderuar miq, mirëmbrëma, takojmë përsëri në Fokus, do të jemi edhe këtë muaj. Yuri Kim është larguar nga posti i saj si ambasadore e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri. Do dohet bëj një koment jo si gazetar shqiptar, por si amerikan, sepse kam dy nënshtetësi. Kam përnder që jam shqiptar, por gjithashtu përnder që jam amerikan too, gjithashtu. Më vjen turp, nivel shumë i ulët i një diplomate, e cila turpron vendin tim të dytë, në mënyrën se si u soll, sidomos ndaj opozitës shqiptare,
Çka tregon për mua si një ish diplomat i lartë që zonja ose zonjusha nuk e ka studiuar siç duhet dosjen për Shqipërinë. Shqipëria ka vuajtur 4 dekada e gjysmë nga komunizmi. Shqiptarët janë dënuar në përburgje vetëm për faktin se mund të kenë dëgjuar zërin e Amerikës apo një këngë amerikane apo kanë thënë një mendim pro tyre. Por zonja nuk e di edhe pse vjen nga Korea, nga Guami dhe ka kaluar në procesin e legalizimit të letrave duke marrë green card në shtetësi, i ofendoi shqiptarët. Dhe ajo që më shqetëson më shumë pozita e saj, aq motërore ndaj kryeministrit shqiptar, vazhdues i Partisë Komuniste të 41-shit, duke përfituar nga toleranca dhe blerja e heshtjes nga departamenti amerikan i shtetit ultraliberal kohë të fundit. Zonja apo zonjusha Kim do të shkoj diku në departamentin amerikan të shtetit dhe më tha ambasadori Bolton që është normale, do të punoj diku, por ende vazhdon me ëndrat e saj, ka shpikur emërime si nën sekretare, asistente, nuk ka, sepse departamenti amerikan i shtetit ka faqen internet dhe duhet nomination nga, ajo mund të marrë një emërim. Hapi fjalë se do shkonte ambasadore në Kore, nuk ndodhi, në Vietnam, nuk ndodhi, në Turqi, nuk ngjet. Dikush me dinjitet, mbas një posti ambasador, kur ke mbi 20 vjet në departamentin amerikan të shtetit, del në pension, jep dorëheqjen. Por inati saj personal, sidomos ndaj Berishës, me luftën e nëngradas, u sfidua, sepse e faktorizoi Berishën më shumë në politikën shqiptare, dhe ajo doli blof, kur nuk tha asnjë fjalë ndaj nëngratave të tjera të Durrësit apo dikush tjetër që mori rreth 100.000 vota, dhe ende vazhdon me luftën e saj. But where in Europe are you? Where exactly? Albania, Tirana. Okay, you're in Tirana. Okay. Very good. So I got 15 minutes. Fire away whenever you're ready. Yeah, I'm ready. Natyrisht që është folur shumë për nëngradën dhe zonja, zonjushja, Kim, Juri, e mbajti si luftën e madhe, por së fundin e pam një nëngrada për një kryetar bashkie në Strug. Ja u them me bindje të plot. Nuk ka asnjë burokrat në departamentin amerikan të shtetit, ku janë rreth 25.000 vet, që ta di se ku bie Struga, dhe jo se e di se kush është kryetari i komunës Strugës. Pra, teknikisht, ambasadori ose ambasadori amerikanë në Strug ka përpiluar këtë nëngrat dhe ky përbën një rrezik kombëtar për Amerikën. Pra, edhe këtu mund të ketë nisur me arvizu, me lufta politike është e tillë që sulmohen, por sulmohen shumë pikrisht ato njerëz, persona që kanë vlerë. Përse Berisha ishte aq i ashpër ndaj Juri Kim? Sepse Berisha nuk ka komplekse inferioriteti. Dhe kur Berisha të shikon që je shumë poshtë nivelit ti, shpartallon. Me Blinkenin, me Juri Kim, nuk është me Biden, e vlerëson, ka qenë me marrëdhënie të shkëlqyera me Bill Clintonin, e ka takuar disa herë, dhe sot Bill Clintonin në pensionin politik, dikush që nuk ka asnjë aktivitet në politikën reale, faktike demokratëve amerikanë, vjen i ftuar nga Edwin Rama, i cili për çudi në 4 Korrik merr kërka edhe një dekorat nga departamenti amerikan i shtetit. Më groteske nuk ka se ku shkon. Ndaj, nuk duhet të tregojmë me mungesë edukate, por vafsh mbas diellit Juri Kim. Mos paf shkur një pozicion në departament të shtetit që ta turprosh vendin tim dytë Amerikën siç e turprove në Shqipëri. Do të kem Bill O'Reilly, kam derin ta kem çdo javë edhe pse jam në Shqipëri, më është detyruar ta shpjegoj që jam në Tiranë, nuk jam në Amerikë. Ai ka qenë konfuz dhe më ka thënë që do të kishte dëshirë të vinte në Shqipëri, do ishte nder për mua si gajt ta shoqëroja këtë emër të madh të konservatorizmit amerikan. Mr. O'Reilly, what can you say about the FBI? You think that FBI is going to go? Senator Gary Peters, Democrat, Michigan, ranking member Rand Paul, Republican, Kentucky. The report says that the FBI e dinte se do ndodhte 6 janar. Nëse e keni dëgjuar te ABC, NBC, CBS, I kërkoj falje. But did nothing. Shocking report.
Did you hear it on ABC, NBC, CBS? If you did, I stand corrected and I want to apologize. Por nuk besoj se keni dëgjuar gjë. All right? Kjo shkoi në një aspekt tjetër. FBI e dinte se po ziente. So now we get into a whole different aspect of the January 6th riot. The FBI knew trouble was brewing because they had assets inside the Sepse kishin njerëz brenda Proud Boys, grupi i ekstremit djathtë. Group that can get violent. There were FBI informers there. And the informers Informatorët, pra spionët, alarmuan Washingtonin se do të kishte trazira më 6 janar. And trouble could happen. And they were specific about it. Here's what the Senate committee released. Quote, Komiteti i Senatit deklaroi: Agjencia FBI dështoi të zbatonte misionin e saj, duke mos lidhur dot informacionin publik dhe jo publik, i quajti të pabesueshme ca spionime për 6 janarin. Contrary to FBI policy that requires every tip received to be logged as long as it meets an authorized purpose. Por edhe pse të tilla të pabesueshme duhet të hapte hetim. E ka si detyrim. I know Trump didn't get anything from the FBI because he told me. Okay, he got Trump nuk u informua, unë e di se ma ka thënë. Ai më tha se nuk e paralajmëroi askush. Por ai alarmoi Pentagonin që të kishin ngadeshmëri gardën kombëtare. That's established beyond any reasonable doubt. And that's what'll get him acquitted. Nëse akuzojnë për 6 janarin, veç se ky fakt e nxjerrë fajtor. And this report makes that almost impossible, by the way, and I'll get into that in a moment. So, the reason that the guard didn't show up is because Pelosi... Arsyeja që garda kombëtare nuk shkoi ishte se Pelosi dhe majori e DC-s refuzuan dhe nuk bën kërkesë për gardën kombëtare, edhe pse i kishin detyrim. Okay, by law, and they did not. So, once again, this shows that the FBI is in... Kjo tregon se FBI është inkompetente. Ju mund të thoni konspiracia se FBI donte që këtë ndodhte. Unë nuk ja them këtë. Unë them faktet. Ju them se FBI është inkompetente. I'm a fact-based guy. I'm telling you the FBI is incompetent. Ai përdori politikën të akuzonte Trumpin? Po. To go after Trump? Yes. Russian collusion. Now, maybe more things will arise here. Do dalin gjëra të reja për 6 janarit. Shefi i FBI, Ray, do të dëshmojnë në Senat diku nga 12 Korriku. Ray, the head of the FBI, is supposed to testify on July 12th. Okay? And Por ai do të thotë se nuk do të flasë se 6 janari është në hetim. So he'll show up that Wednesday in front of the House Judiciary Committee and he'll say, I can't answer any questions because January 6th is still under investigation. That's what he'll say. And then Jo vetëm që është i keq, por Ray është dhe incompetent. Under investigation. On and on and on and on. You'll get a thing from the man. That's what he does. Okay, you know it, we've seen it. It will happen again this time. So forget about that. But as far as për Hunter Biden do të thotë në hetim, pra asgjë. Unë si qytetar amerikan, që dikur e kam admiruar FBI-n dhe aftësinë të agentëve të tyre, e ndjej që i gjithë ky respekt ka ikur. Ka ikur. A imagjinoni dot se ju e dini që do të ketë një kryengritje trazir në 6 janar dhe nuk i thua presidentit, Pentagonit apo Kongresit duke i rrezikuar ata. Kjo ka ndodhur. It is a disgrace. Now, the Justice Department is in charge of the FBI, so you understand. Merrick Garland is the boss. FBI varet nga Departamenti i Drejtësisë, pra nga Garland. Biden mund ta pushojë Ray në FBI kur doj që nesër. Por Biden nuk do s'tja di fare vetë se të arrestoj Trumpin dhe të shfaqsoj djalin e tij Hunter Biden. Pate një rrjedhje me audiokaset Trumpin në një darkë private duke folur për sekretet nga Irani.
who leaked it. Couldn't have been anybody else but someone inside the Justice Department at a very high level. Nuk do ta jap atë audio Had se to nuk be e di çfarë është. somebody from Këtë e kanë nxjerrë Smith's dikush office nga Departamenti i or Drejtësisë, Garland's office. nga një nivel shumë i Had to lartë. be. Media nuk duhet ta Nobody else had jepte. access to it. Pra, They leaked nuk kemi it vetëm to FBI të the korruptuar, press. por i gjithë This Departamenti is i the US Drejtësisë është i Justice korruptuar. This is what we're looking at. But not only do we have a corrupt FBI, we have the whole thing's corrupt. The whole J Department's corrupt. I mean, come on. Nga informacioni Finally, i komitetit with this information jo partizan në coming Senat, forward from the Senate Homeland Security Biden dhe Committee, Garland, which is not sekretari i partisan, Departamentit të Drejtësisë, makes duken keq fare të Merrick tmerrsisht. Garland and the FBI under Biden look terrible. The Trump people are buoyed. Ekipi They're Trump lifted up duhet gëzohet because you can't sepse blame mbas those kësaj things që that ka Trump dalë, do, the special nuk e akuzon dot January kush 6th on Trump, if the kur FBI FBI and the e pas info ka ahead of ditur time për didn't 6 do it, janarin. Dhe FBI nuk bëri asgjë. blows that case right out of the water. So the Trump people should be happy today and should be outraged at the leak of the tape. I'm not going to play the tape because I'm not trying this. Ekipi Trumpit duhet të jetë i lumtur. I don't know the I lumtur context që of doli the kjo tape. audio It's kaset, just audio. mos prisni që unë t'ua jap. Okay, I don't know. Sepse nuk e di se çfarë I'm është. not going to play it. Nuk ka një I'm transkript. not trying to Trump stuff. Dhe on është television. kundra ligjit It's të ridiculous. bësh atë që media It's bëri against the law duke to e do publikuar. what the media did. Play a tape that a federal guy, Smith, the special prosecutor, is using to maybe prosecute a former president. Now, nobody's. Pra, Bill O'Reilly mendon që FBI duhet shkrihet. Ka ndodhur fakte skandaloze. Më në fund, Komiteti i Senatit, që mbikëqyr dhe FBI-n, thotë që FBI ka pasur informator të Proud Boys, ekstremisi djathtë, dhe e kanë ditur që mund të ndodhte ai rebelim kur e ngritej 6 janarit. Nuk ka njoftuar presidentin Trump. Skandaloze. Ndërkohë që Trump i alarmuar vetë, i ka kërkuar Pentagonit dhe Gardës Kombëtare për të patur trupa sepse mund ndodh diçka. Por Pelosi, speaker e Kongresit, e cila kontrollon Capitol Hill, dhe majorja me ngjyrë e Washington DC nuk kanë pranuar. Vetëm kjo mjafton që ndaj Trump mos të ketë akuza për 6 janarin. Dhe them se do ta kaloj. Lidhur me ambasadorët, unë kam pyetur Bill O'Reilly, pse na bin ky nivel shumë i ulët ambasadorës në Shqipëri? Dhe ai ka qenë që ambasadorët vinë me donation, kush paguan shumë, me emërime politike, kush paguan pak. Ja kam bërë këtë pyetje edhe ambasadorit Bolton, do t'jap disa segmente, e kisha herën e kaluar, shpjegoj shumë gjëra, t'i ndjekim. Well, the State Department is a bureaucracy. It's a giant bureaucracy. And the ambassadors, they're people who are appointed because they gave money to whatever administration is in there. I mean, they're mostly, they're not politicians. They don't have a background in political science or geopolitics. They're donors, and they're rewarded with, seats in Rome and London and Paris and in your country. And they come in, they don't really understand the dynamic of what's happening, some of them are smarter than others, but they take orders from the Secretary of State. So Anthony Blinken will call them up and say, I want you to meet with this person and say this, and that's what they do. So ambassadors are more symbolic than hands-on, Robert. Ju shpëtuat Greqin nga Stalini, por latë Shqipërinë. Mbas luftës u themelua Komiteti Shqipëria e Lirë në SBA me mbështetjen e Departamentit të Shtetit. Lider ishte kryetari Frontit Kombëtar Mithat Frashëri. The leader was the National Party leader Mithat Frashëri. Partia e tij ekziston sot në Shqipëri, por nuk ka asnjë deputet në parlament. Ish komunistët janë në pushtet. Shorosh i ka ndihmuar ata shumë. Përse nuk mbështet Departamenti Nacionalistët në Shqipëri? Është diçka që është e vërtet në Shqipëri, por edhe në vende të tjera në rajon. Shumë e vështirë ta kuptoj se si ka ndodhur kjo. Gjykata Supreme ka marrë një vendim për affirmative action. T'ja u shpjegoj, në çdo universitet amerikan, kolegj, ka pasur kuota të caktuara për afrikan-amerikanët
për minorancat, të cilët dhe pa pasur mesatar të rezultatet të notave, afroheshin deri në Harvard University, duke marrë kota në dëm të bardhëve, por në fakt, gjyqi është hedhur nga japonezët aziatikët, të cilët persekuetoheshin nga afrikan-amerikanët, të cilët merrin kuotat e tyre. Kjo, u tha nga gjykata supreme, është shkelur kushtetuta, pra ka qenë diçka kundra kushtetutës, ka ndodhur me dekada. Por kjo nuk ndodh vetëm në kolegje, në universitete, në të gjithë administratën amerikane, pa diskutim. Ndaj, kështu erdhi dhe jurikim në Shqipëri, me kotat si aziatik-amerikane, koran-amerikane, nga komuniteti LGBT, afrikan-amerikan, dhe jo vetëm të administrata, në për departamente, kudo në FBI, madje ka filluar dhe në CIA, por edhe në sektorin privat amerikan. Askush nuk ka drejt që t'jeti ashpër ndaj atyre që kanë vuajtur, por kjo është në dëm të aftit, nuk ka rëndësi ngjyra e fytyrës. Rëndësi ka je aftë se je aftë, ndaj Gjermania është më përpara, ndaj Kina po ecë, ndaj Japonia konkuron sepse në Amerikë, në zyrat larta të administratës, por dhe në biznesën, në korporata, këto kuota janë dëmtuese. Unë kam miq shqiptar, kam miq amerikanë që kanë biznes të tyre. Kur marrë një tender publik, janë të detyruar që në punë 10 ose 15%, t'jenë afrikan-amerikanë të cilët nuk punojnë dhe paguhen $40 ora në dëm kolegëve të tjerë. Një lajm i mirë që e përmbys këtë, do të doja që dhe të departamenti amerikanë i shtetit, ultraliberal, në qoftë se i shikon emrimet e larta, e ndjen këto lloj kuotash, që në fakt janë kurrizë të tjerëve të aftë, që tjenë mund disa herë më të aftë se ta. Vetë ambasadori Lu, në një Zoom që kam pasur dhe me gazetarë tjerë, ka thënë që unë, kur kam dhënë provimin në State Department, nuk kalova. Se mora dot. Dhe ma dhanë kalesën si aziatik, minorancë. Dhe sot, Luja është assistant secretary, mbulon gjysmën e Azisë. Enough is enough. Tashmi numri 1 për Europën në State Department, ka qenë ai që inicioi mini Schengenin dhe Open Balkans, por ka fjalë se Soros ishte përfshirë te kjo ide. E them këtë sepse djali i Soros, Alexander, ka qenë 15 herë vitin e fundit në Shtëpinë e Bashkisë. Ka Soros ndikim kaq të madh te Departamenti Amerikan i Shtetit? Ka shqetësime dhe zëra për ndikimet të grupeve të Sorosit te diplomatët në ambasadat amerikane në Europën lindore, por dhe gjatë administratës Trump. Ka historira për ndikimin e tij, Soros. Mendoj se është e rëndësishme, si në Shqipëri dhe në Kosovë, realisht, të rini në kontakte me njerëz këtu në SBA, në Kongres, nga ata që kanë kontakte ndryshe nga administrata, që ata këtu të dinë se çfarë po bëhet realisht aty te ju. Dhe ju të ndihmoni që t'ju shpjegojnë vendimmarrësve se kush janë faktet reale aty. Keni qenë në sekretari i Departamentit të Shtetit. Çfarë ndodh me diplomatët amerikanë kur mbarojnë misionin, për shembull ambasadori amerikan në Tiranë ka hapur fjalë se po merr një pozitë shumë të madhe, një fitore e madhe, çfarë gjet normalisht? Victory for her, she is having a position. Yeah, the career foreign service officers Diplomatët e karrierës që nga kohë të hershme kanë një rotacion në pozita ndryshme dhe nëse janë suksesshëm i hipin shkallët e karrierës në pozicione të rëndësishme. Pra, një ambasador kthehet në departament dhe mbikëqyr ambasadorët në disa vende ndryshme ose e çojnë te kontrolli i armëve apo te të drejtat e njeriut. Nuk ka më shumë se një tregues veç se një lëvizje e karrierës, nuk është diçka për të kërkosur shumë. Ambassadors in a number of countries or to take on some other responsibility in arms control or human rights or whatever it may be. So I'm not aware there's any significance here other than a normal kind of career move. Është një zyrë e koordinimit të sanksioneve në departament, krijuar nga Obama, por që sekretari i tij vëson e hoqi. A është kjo një zyrë e rëndësishme sepse ambasadorja këtu po flet shumë? Leader in Albania are talking a lot about that. Sorry, I missed the exact name of that office.
Office of Sanction Coordination in State Department. Yeah, that office Ajo didn't zyrë exist nuk ka while I was ekzistuar there I know. kur kam or qenë in në the departament when I edhe në was in shtëpinë the e White bardhë. House. Sankcionet ndryshojnë nga vendet të ndryshme dhe SBA From country dhe to BE country. zbatojnë I do sankcionet think shumë mirë, por neither the burokracia United States nor s'ka the shumë European vlerë Union dhe enforce burokracia e sanctions very departamentit well. të shtetit është So burokracia më e stërmare. devoting more attention to it may make sense. Përgjegjësia But I ndahet në also shumë know njerëz dhe the ju nuk e dini propensity kur to se kush është në fakt shefi bureaucratize kryesor i within këtyre. the State Department. It's one of the most complex bureaucracies in the entire U.S. government, and often authority is divided among so many people you end up not knowing who's really in charge. So if it were helpful in actually implementing sanctions, I think that would be a plus. But how significant it is, honestly, I really don't know. Do të kem dy të ftuar, do të kem fillimisht Alfon Zenelin dhe Geth Sodin. Zeneli do të jetë i përhershëm me këtë muaj që janë në Shqipëri, do mundohem dhe nga Amerika, si e kujton ai 97-ën. General Patton wanted to fight Stalin and the Soviets after Germany was defeated, and he had a pretty good vision of what was going to happen with Stalin, who came in and obviously ruled Eastern Europe for decades. And Patton knew that was going to happen, but Truman, at that point, they didn't want to fight anymore. The USA was pretty much had to deal with Japan, and so that wasn't going to happen. I can predict with certainty about the media. I can't predict the political nature of this because I don't know how bad things are going to get in America. They're going to get bad, but I don't know how bad. And I don't know the relationship between DeSantis and Trump.